Për tre muaj me radhë, qindra dhe mijëra telespektatorë kanë ndjekur me vëmendje dhe kanë përjetuar historitë, dramat dhe dashuritë në telenovelën Indiau, një historau dashurau. E pra, kjo telenovel vjen sonte në serinë e fundit të këtij viti, pikërisht me një galeri mjaft të madhe personazhesh, të cilët gjithashtu do të na mahnisin me lojën e tyre të mrekullueshme, por dhe me ngjyrat e kostumeve të tyre. Ndjekim Indiau, një historau dashurau. Ori, baba Maja, që është kjo situacion? Që ke bëva keu? Që ke bëva keu? Bogjë. Bile gogjë, po i ke merë fshesin në korau, shpejgjë. Ori, baba, si që e mund këlloveut, marë fshesin në korau? Ori, që është gjithë kjo situacion? Sigur kush do vigjë? Sigur kush do vigjë? Po të tome të teu do vigjë, kush do vigjë? Që po thau? Nuk të thash për djau kush do vigjë? Jo, gjë. Do vinë motrat e meu. Motrat e teu? Po, gjë! Arë, baba, po ti s'ke motreu? Si s'ka motreu? Arë, baba, hajde karalau! Apo, kam harau të tregeu! Kam katër motreu! Ti ke katër motreu? Po, gjë! S'ka mundseu! Se se dhe më ke das ma jongjë? Hm? Që po thau? Ishe liberalizau, vizau? Jo, gjë! Si do vindjë? Arë, baba, katër motreu! Po, gjë! Pike zeu! Kush e di sa që më tugja do jenë gjari, baba. Qa pëthoj gjë? Azgjë shpirti meu. Azgjë. Azgjë. Erdi motra meu, shpicit. Erdi motra meu, motra meu. Isitë. Pas ke ndryshuar faqë, gjondin si që ke qëndë. Arë, baba, motra meje, si që në kebao, ka që bukur, mashallah, mashallah. Sa të paska, mashallah, uaj, aj, aj, kësh raqë buri meu, kjo është marinjë, motra meu. Raqë, kemi që kebao, si ke qau. Ajde, uqë, u lau të gjë. Rea togjë, rea togjë. Kjo është motra e vogljau. Pogjë. Erdi motra tjeqë, shpirti meu, shpirti meu. Maja, motra meu. Bula fiqau, si s'ke qeu, pas ke mbidjë. Pogjë, pogjë. Rajë, motra meu. Rajë? Albana zinjë. Kështë rajë! Si e gjë, sot marë së të sajë. Rajë, rajë! U, albanë zinjë, unë, albanë zinjë, unë. Rajë ti mundë, zvidjë. Kjo është motra e para fundeut. Albanë zinjë, si këti qenjë? Mirgjë, mirgjë, juve virgjë. Mirgjë! Uaj, një motra tjetrau, shpirti motrës vegjë, shpirti motrës vegjë. Uaj, si që ke bau, e zmerau, si s'ke qenau, pas ke mbegjë. Maja, si që nke bau, Maja. Si janë bau? Si burgjës bau, se shë... Qa pëthau, qa pëthau? E bukreu si gjithë meu. Aminja, buri meu rajë. Rajë? E është aminja motra meu rajë. Ke bau rajë? Rajë? Aminja, aminja. Aminja, ula, ula, aminja. Aminja, motra. Rajë. Po, motja, motra tjetra u kushtë? Rajë. Motra tjetër është duke parkau makinjë poshtë. Makinjë? Poshtë. Ura dëra! Pridjë, motra tjetër e do e prez vegji. Are, qyqë, qyqë! Ape dëre se, ape!
kau, që kau. Are baba, are baba, are baba durga. Që kau do këteu, eh? Radz, ka ardhur viti rau, ka mardhur të marro gau. Qëfar ti qoj kalamau në, në shtëpjau, të tëm apo të tau? Are baba, që ceu durga, do t'jap kuponxhi. Kuponxhi? Pogji. Se zë m'jap shpërblim që i rogë gjatë të 13-a? Pyrgji, pyrgji. Ikë se kam njerë zeun. Kush ka ardhë rau? Pësë kërën ceu. Ka trego dhe mau. Are baba, are baba. Are... E kush ka ardhë rau? Lergau! Lergau, lergau, lergau. Dakor, dakor, gjë, dakor, gjë. Bëllit e resim. Mosaro, gjë. Rogë dhe 13-a. Pa mereka, pa mereka. Edhe një kuponxhi. Are baba. Më trau, sa të që ke bau? Ari baba, ishte shërbeteu. Shërbeteu, shërbeteu. Do të rogeu. Si burgjës, si burgjës. Ari baba, ari baba. Botra meu, a kumba s'ka për kau? Po vjen, po vjen, po vjen. Ikses durga, durga, shpet. Ua, spirti motrës vegi! Maja! Spirti motrës! Ua! Shumë të rau, si që ke qau, ke mbegjë. Që apë t'i ka tau. Maja, ku është Radzë? Radzë! Ku të rego burin të ndë? Ku është Radzë? Radzë! Ku është Radzë? Radzë! Radzë, Radzë! Radzë! Ku ishe u? Ishe duke peu, mos ke përkeu dygjë. Kjo është motra meu, Gjeninjë. Kjo është amëshor gjimeu, Radzë. Që ke bau, Radzë? Me bau, që me bau! Ku maja, Radzë? Kur të bënjë tjetër bebau? Bebau? Kakao, kakao! Tike, tike! Gjeminja? Gjeminja! Aminja! Ti si ku ishe shtatë zau, ku ke barkau? Aje, baba, maja, mos të mërë me thashe të mau. Oh, thashe të mau. Që duni me pini i qeu, një kafeu? Ciao, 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 ciao. Maja, ik me. Maja! Budala sau! Mos isha unë në këtë shpigjë, që do bëje ti gjë, ha? Që do bëje ti gjë? Gjelozao, motra mao. Pra, që do bëje ti gjë? Motra, motra. Ta dishteu që do kisha beo. Folë këtu gjë, që do bëje? Apo po me ndogjë? Disha marteu me gjithë motra të teu. Ore, baba. Pogjë po jogjë? Pogjë, pogjë. Pogjë, qaj, qaj. Qaj, qaj. Hajde më ndima opak. Vim qaj. Hajde, shpejgjë! Motra, motra, më të them t'i bëjmë një shakau. Qëfaj shakau? Maja, kocë me pasa gjelozau është Maja. Dakor? Gjelozau. Gjunaf, gjunaf, ka për t'i ikë për t'lau, fare. Ani ta, më zbek shau. Gjire busku gjin ti. Busku qau. Busku qau. Shpejt, shpejt. Raq? Maja, shumë gjelozau. Radzë, radzë! Se ka burë kjo shpeu! Erdi, erdi! Ari, baba. Radzë, radzë! Ullu, ullu. Ullu, radzë. Radzë, mirëtë? Si kini qeu? Mirëtë? Mirëtë, mirëtë, mirëtë. Shqyqyrë, shqyqyrë. Rahatë, rahatë. Ajdë, shqyqyrë, shqyqyrë. Po, ti bë një pyte e selë? Pogjë. Nga kini njëu, ka që bukreu, nga me meu, apë nga babeu? Mamau. Mamau. Po Maja, pëse kënë gjë nga komshel? Cik, Radzë, e bë pisë. Pisëu? Bugë, bugë, pisë. Qa ke këtu gjë? Pisëu? Pisëu? Po që e mbeu? A mi pastrogjë. Më pastrogjë ka? Pastrogjë, bë pisë. Radzë. Në pastriu? U pastrau, pastrau. U pastrau? Pastrau, pastrau. Pastrau, mire. Pastrau, pojgjë. Shumit, shumit. U pastrau, shqyqyqy, shqyqyqy. Arim. Majaj! Erdi qaj! Erdi qaj! Radzë! Që keu? Që më shumë e busku qau? Me busku qau? Ari, baba, Maja, që po theu? U, që shë të bëhë? Kënë nga cmau, motrat e meu? Për qinë dhe beu, jogjë? Kënë nga cmau? Ja, pjo gjivitë, a ju kam nga cmau, pojgjë për jogjë? Jogjë, jogjë, jogjë. Ta shigjë, që asë bëva kau? Ripeti? Ka nërë të kotë kjau, mor jaho. Ske turgjë! Rëqë!
Më fal! Më fal, Radzi, më fal! Më fal, më fal, Radzi! Si e Radzi? Radzi, më fal! Iri e Radzi! Radzi, si e Radzi? U vrave shumë që, u vrave shumë që! Se po bëm pis më trell! Hajde në më trell, hajde!